se si si mbas ravensit e qeverisë së Gjermanisë do të nënshkruhet edhe një memorandum mirëkuptimi midis Serbisë dhe Komisionit Evropian, respektivisht Komisionit Bashkisë Evropiane, për një partneritet strategjik mbi lëndët e para të qëndrueshme, mbi bateritë, si dhe për automjetet elektrike. Sipas gjithsesi sipas këtyre burimeve qeveritare, përveç kancelarit në summit do të marrin pjesë edhe shefat të ndërmarrjeve më të mëdha gjermane si Ola Kelenius, ai është një prej kryetarëve të domethënë të Mercedesit, si dhe Carlos Tavares, është një prej presidenti apo CEO i Stellantis, ajo është një prej kompanive më të mëdha euro-amerikane të automjeteve në Evropë. Një prej qëllimeve të kësaj vizite do të jetë edhe në nënshkrimi i marrëveshjes mes kompanive evropiane dhe kompanive serbe, që të shfrytëzohet lëndët e para të litiumit për prodhimin e baterive elektrike, të cilat janë shumë të nevojshme për prodhimin e automjeteve në Evropë. Gazeta Gjermane kanë filluar vetë të shkruajnë për këtë takim dhe kanë filluar edhe të titullojnë, për shembull, një prej titullëve që ka qenë para pak orëve ishte fillimisht vjen biznesi dhe më pas morali. Çka të thotë se kjo të thotë se është mungesa respektivisht uria e industrisë se automjeteve gjermane për litium që ka shtërë kancelarin Scholz së bashku me nën presidentin Slovak të Komisionit të Bashkisë Evropiane me bërë një vizit të tillë që të mundësoj në nënshkrimin e kësaj marveshje për importin e litiumit drejt Bruxellit dhe Berlinit, duke shpresuar për prodhimin e makinave elektrike, respektivisht me një import të tillë që sa do pak të zvoglohet varësia nga industria e makinerisë, respektivisht e industrisë e automjeteve nga Kina. Dhe vëritem, ku po thoni, pra një media ka thënë që fillimisht biznesi pastaj morali. Pikrisht edhe për këtë ka pasur analiza tjera cilat janë bërë pra në Gjermani, por edhe në vendet tjera të Evropës dhe në Ballkanë, se si është mundur pra që Gjermania të afrohet kaq shumë me një shtet i cili është konfirmuar pa një informacion se ka kryer gjenocid, një shtet i cili është gjithmonë aliat i Rusisë, një shtet i cili po ashtu ka kryer krime tjera në Jugosllavi dhe në Kosovë, dhe së fundmi nuk është se po i përmbahet marrëveshjeve të cilat janë të arritura me Republikën e Kosovës. A është morale kjo? Nuk është morale. Nëse kuptoj pak ta elaboroj, që nga fillimi i luftës në Ukrainë, miku i Putinit Vučići ka qenë qëfnia i më izoluar nga perëndimi. Deri sa përpara, po shpëton Scholzi ose apo nxjerr nga izolimi. Nuk isha thonë të qka të tilë, edhe pse javën e kaluar ka qenë një deklarat e një prej antarëve të CDU, se është partia ma e ma dhe Gjermane në Bundestag, Tilman Kuban, i cili pa të thonë një menjeton jashtëzakonisht harmonik dhe mikpritës gjatë vizitet e ti që pat në Serbi, dhe aj deklaroj për afërsisht kështu, duhet të shkohet nga ardhmja dhe jo nga e kaluara, do më thonë a i lanë me njatë komplet kritikat për gjendjen e marrëdhënieve dy palëshe në një intervist për një gazetë serbe. Miniera e parashikuar e litiumit është një mundësi e madhe për Serbinë, për të treguar se ne mund të mbështetemi tek ju dhe se ju nuk të dëshironi të shkaktoni probleme, por përkundrazi të zgjidhni problemet. Do më thonë, edhe kjo deklarat e jave se kaluar shkon në drejtim se një farë forme Gjermania duke ushtër nga mungesa e lëndës e parë për bateritë, për kerret, respektivisht për industrinë e kerreve,
po tenton që për mes një biznesit të tilë të përfitoj vetë dhe një kosisht të nxjerë nga izolimi presidentin e Serbis Vučić. Ka dhe zerat të cilët deklarojnë se me këtë loj marveshje, po që se do të funksionoj, është edhe ideja që Serbia të tërhiqet nga Evropa, respektivisht të largohet nga ndikimi kinez, respektivisht rus. Cili mund tjetë ndikimi ose efekti në relacion me Kosovën? Po gjithësësis nëse vjen deri të një marveshje tjo dhe nëse funksionon, atëre kjo